Këshilli Gjykatës Administrative në përbërje me gjykatësit Aneta Cigerova, Blagodarna Angjelova dhe Imsale Hasani e ka miratuar padinë kryetarit të komunës së Gostivarit Arben Taravari kundër vendimit të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës për marrjen e kompetencave në sektorin e arsimit në këtë komunë. Gjykata mori vendim për anulimin e vendimit të ministrisë. E pas këti vendimi, me njëhershëm ka qenë reagimi i kryetarit të komunës Arben Taravari, i cili në rrjetin social Facebook ka shkruar se si pas gjykatës administrative, Ministri Arber Ademi nuk ka të drejtë të marë kompetencat e arsimit kësaj komune. E nderuari docent, kthe kompetencat, kërko falje publike dhe dorëzo dorëheqje të parevokueshme, jo për mua, po për nxënësit dhe mësimdhënësit në Gostivar, të cilët i torturon tashmë 2 vjet. Drejtësia doli në shesh. Nga ana tjetër, Ministri i Arsimit dhe Shkencës Arber Ademi thot për televizionin 21 se vendimin e gjykatës administrative e kanë ankimuar tek gjykata e lartë administrative. Ai thot se vendimi i gjykatës administrative në asnjë moment nuk i arsyeton vendimet e paligjshme të komunës. Ademi thot se vendimi i tillë është marrë nën arsyetim se ca dokumente ka qenë të paleqëshme. Një vendim i tillë është marrë për arsye se sipas gjykatës administrative nuk janë dorëzuar të gjitha shkresat e lëndës për këtë lëndë dhe disa nga procesverbalet nuk kanë qenë të lexueshme. Prandaj ne qysh ditën e hënë kemi bë ankesë në gjykatën e lartë administrative, ashtu siç ja kemi dorëzuar gjykatës administrative, edhe gjykatës së lartë administrative ja kemi dorëzuar të gjitha shkresat e lëndës në formë të lexueshme dhe pritshmëritë janë kuptohet se gjykata e lartë administrative do të vendosë drejtësinë. Ne respektojmë vendimet e gjykatës edhe kur janë në favor, edhe kur nuk janë në favorin tonë. E jo sikur zoti Taravari para jo më larg se një javë akuzoi gjykatën administrative për të përshëndetur sot gjykatën administrative. Për 2 vite jo të plota, Ministria e Arsimit dhe Shkencës dyherë ja mori kompetencat kryetarit Arben Taravari në sektorin e arsimit. Arsyetimi i marrjes së kompetencave ishte se Taravari nuk ka respektuar normat ligjore gjatë emërtimit, respektivisht shkarkimit të drejtoreve në shkollat e mesme dhe fillore. Për herë të parë, kompetencat Taravarit janë marrë në shkurt të vitit 2018 për t'u kthyer 9 muaj më vonë, e që më pas si merren përsëri, po në muajin shkurt të këtij viti. Tani pritet vendimi i gjykatës lartë administrative, por sido që të jetë vendimi, Taravarit duhet i kthehen kompetencat pas 9 muajve që i bie në nëntor të këtij viti.